Në kuadër të 16 ditëve të aktivizimit të luftës kundër dhunës në familje, Shoqata e Grave me Probleme Sociale, mbështetur nga Fondacioni Suedez Gvina, organizoi pranë Pallatit të Kulturës një manifestim sensibilizues kundër dhunës ndaj grave. Është një fushatë ndërkombëtare ku efektivisht dhe shoqata jonë është përfshirë në kuadër kombëtar dhe filloi me 25 nëndor në një fushatë sensibilizuese nga gjithë OJF dhe Ministria e Punës, ndërkohë edhe institucionet e tjera. Ne vazhdojmë brenda pjesës fokusit punës sonë, që është një nga pikat kryesore lufta kundra dhunës familje. Kemi mbi 15 vite që punojmë në këtë sektor, por që sigurisht fushatë me cilin bëhet tani. Në kujtim të grave që kanë humbur jetën si pasojë e dhunës në familje, janë kryer homazhe duke ndezur qirin para Pallatit të Kulturës. Kryetare e Shoqatës së Grave me Probleme Sociale, Bajana Çeveli, theksoi se në luftën kundër dhunës ndaj grave nuk duhet të përfshihen vetëm femrat e dhunuara, por edhe meshkujt. Sot jemi pikërisht për treguar që jo vetëm lufta duhet drejtuar brenda kontekstit familjar të gruaja si viktimë e këtij procesi, por duhet të shikojmë dhe burrin, i cili tashmë në një moment ka ngelur jashtë kësaj kuadrit, paktën nga pjesë e fushatës luftës kundra dhunës në familje. Vetëm Durrësi ka patur vitin e shkuar 4 raste, por edhe raste të tjera që janë viktimë drejt për drejt dhunës, me cilin ne na bën si shoqëri shumë deficitare ndaj këtij problemi. Sipas të dhënave statistikore të gjykatës së Durrësit, gjatë periudhës janar-tetor, janë paraqitur në gjykatë 209 kërkesa për nxjerrjen e menjëhershme të urdhit të mbrojtjes pas kallëzimeve në polici, kryesisht nga gra viktima të dhunës në familje. Vetëm në qendrën sociale për gra dhe vajza paraqiten 4 deri në 5 gra që kërkojnë ndihmë ligjore dhe psikologjike. Në aktivitetin e sotëm u shpërndan shumë fletpalosje për t'i bërë apel të gjithë shoqërisë që të luftojë kundër këtij fenomeni që tashmë është kthyer në plag për shoqërinë shqiptare.